Me qindra shqiptar të ardhurenkas për festën e 28 nëntorit në Vlorën nga Kosova, Malizi dhe Maqedonia Veriut ja kanë shtuar bukurin kësaj feste. Me plisa në kokë si dhe të mbështjel me flamuja apo kostume tradicionale, ata kanë zgjedhur Vlorën për të festuar. Disa prej tyre kanë ardhur edhe nga Gjermania apo Zvicra. Ata thonë se vinë për të disatin vit në Vlorë për festën e pavarësisë, teksa nuk do të reshtin kur së nderuarit të parët e rënë për liri. Ne kemi ardhur nga Struga dhe jemi të rregullt gati se thua çdo vit. Çdo vit vini në Vlorë? Çdo vit vini në Vlorë. Çfarë cilë në Vlorë? Pa tjetër, mrekullia. Vlora është vendi ku janë vënë themelet e shtetit shqiptar. Plisi është element bazë i një kombi, si që shqiptarët. Pa tjetër. Gjithmonë e kemi treguar dhe do ta tregojmë dem pa badem. Enkas nga Struga, nga fshati Ladorish kemi ardhë, jam mendarim Qermenika, kam ardhë bashkë me shokun Qemal Polisi, jemi të regullt që vim për ditën e pavarësis, është një knaqësi, jam vënë themelet e shtetit shqiptar, jemi se në pinjollët të delegatëve të Strugës, Mërteza Struga, Hamdi Bev Okri, Nuri Sojliu, e shumë të tjerë që kanë qënë delegat të asaj periudhë, të asaj kohë, 28 nëntorit 1912. Mërgjimtarët dhe shqiptarët e trevave urojnë pavarësin nga Vlora, duke bërë thirje për bashkim kombëtar. Ne kemi orë nga Gjermania, nga Hamburgu. Nga Hamburgu. Ere pa që festoni pavarësia, jeni i përvicëm? Ja, gati për zdo vjetë. Zdo vjetë? Po zakonisht në Tiranë, po vime dhe si vjetë kemi orë në Vlorë. Urime, sa ma shpejt gjithë së bashku, me Kosovë e me gjitha trojet tona. Të bashkuar dhe krasht shqiptarve të Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi, qytetarët Vlonjat të danë mesazhe urimi për festat. Jem kërqovar i Maqedonisë. Maqedonisë së Veriut, vetëm komadh prej Zvicre, ankas për festat shqiptare, për flamuri shqiptar, për nderimin e këtyre herojve shqiptar. Gjithë të mirat, festat, vetëm bashkimi shqiptar na shputon prej Evropës, prej gjithve, se gjithë një kemi shku në mundime. Uroj gjithë shqiptare që ta gëzojnë këtë ditë të pavarësis dhe mendoj që të kenë ma shumë besim në vendin e tyre, sepse ditë matë mira kanë me e pritë kombin shqiptare dhe Shqipërien. Po gëzuar 28 nëntorin, që është një fest kombëtare, shumë e vlefshme në shqiptarët, po do të dëshiroja që të ishte për gjithë, ishte Kosovë, Shqipëri, ishte një. Jemi shqiptar, jemi vlonjata, kemi përnder. Si është pjesëmarrja deri më tani? Jemi krenar, jemi shqiptar. Pjesëmarrja deri më tani si është? Mirë është, në vijat përgjithshme. Për herë të parë në Vlorë festuan ditën e pavarësisë arbëreshët dhe arnautët e Turqisë.